Përndetë ditës 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas, gratë pensioniste të komunës së Gjakovës mbajtën takim. Gjilfidon Raci, koordinatore e forumit të grave demokratike të pensionereve të Gjakovës, tha se ky takim ka për qëllim të bashkojë gratë pensioniste dhe të shpalosin përvojat e tyre në shoqëri. Me këtë takim ne po shpalosim edhe kontributin e gruas në shoqërinë tonë. Vjen të përmendet që përveç si ditë ndërkombëtare e gruas, është që paraqet ose dedikon vetëdijesimin që grua si gru të ketë atë prioritetin e vetë. Si pas koordinatorës Rasi, takimi ka për qëllim dhe ngritjen e shqetësimit të përbashkët që është dhuna ndaj grave në shoqëri. Është karakteristike të na që prezente është edhe dhuna, por atyre na duhem si shoqëri civile të luftojmë kundra dhunës e gruas, por kjo dukuri duhet të eliminohet kur ne jemi të gjithë të bashku. Ndërkaq në komunën e Gjakovës, përndetë ditës ndërkombëtare të gruas janë organizuar aktivitetet e ndryshme.